Top in the zone, the young Min Son. The Vonsher Bay now, the zoners. Alderweireld. Lucas. Sissoko. Sissoko. White. Ma sento mai dopo il Zotrim. Questo è. Squadra se Tottenham di Kane. Chiamo sempre Eriksen. 2-0. Christian Eriksen. Shono gol di per squadra di Tottenham. Shrizom mjak mirë. At pasim të dhe nga Kane. Dhe një hapësirë. Pari minimale arrin të koordinohet. Dhe të godas me saktësi duke thyrë portierin Olerish. Asi mundësi për të reaguar në këtë moment të portieri i skuadrës së Bayern, shihet në një tjetër.